Të mërkurën tani, zoti, Orxha u njoftua me bujë se Shqipëria kishte realizuar ekstradimin e parë nga Dubai. Bruno Çoba, 28 vjeç, është i riu që usoll nga Dubai, që i shpallu në kërkim nga SPAK mbi dyshime se bashkë me 17 persona të tjerë përfituan 4.7 milion përmes skemave të mashtrimit. Tani, Ministria e Brendshme i paraqiti këtë si rastin e parë që një kërkuar ekstradohet. Është e vërtet ky ekstradim? Ne vazhdimisht kemi diskutuar këtu për çështjen e të pa ekstradushme. Është një emër në fakt që pa të vënë bosëve të karteleve kolumbiane në vitet 80-90, sepse edhe problematika më e madhe që kishin ata ishte pikërisht ky fakt. Ata nuk i tremeshin Burgosis, në autoritetet kolumbiane, por nuk donin që të shkonin në burgjet amerikane. Dhe prandaj në atë kohë u vu pa ekstradushme. Në fakt, Shqipëria ka një histori të ngjashme, por nuk i ka brenda territorit, i ka jashtë, pra i ka në Emiratet e Bashkuara. Dhe në Emiratet e Bashkuara, në Dubai kryesisht, mbasi shkuan të parët aty dhe u pa që ishte vështirë të cilin që andej, ose për mos thënë që ishte pamundur, atëherë kjo bën një, si themu, bën një epidemi dhe pjesa sot kryesore atyre personazheve të botës krimit, sidomos atyre të nivelit të lartë që kanë probleme me drejtsinë dhe që kanë të ardhura financiare, janë vendosur në Dubai. Në Dubai është kthyer një parajs fiskale dhe penale. Pra, është fiskale sepse nuk pyet njerin ku i ke gjetur parat, mund t'i shpenzosh aty lirisht, por pa shkelur ligjet vendase. Dhe parajs penale sepse nuk të ekstradon, nuk merret me kartelen tënde çfarë ke bërë më përpara, por të vë kusht që duhet zbatosh licitacionin që ka vendi aty. Dubai nuk është një vend demokratik. Do, është një vend me ligje, ka dënimi me vdekje, ka dënimi me varje. Ka dënime shumë të forta, shumë të rrepta dhe i ekzekuton prandaj kohë shumë shpejt. Është fakt që nga Dubai ka patur një ekstradim, që ai ka ikur ekstradim, ai s'ishte ekstradim dhe në atë rast, ishte një nga bosët e Kamorës napolitane, i cili midis krimeve që kishte bërë, kishte grabitur edhe pikturat e Van Gogut dhe bëri një marrëveshje me antimafinë italiane në kthim edhe të këtyre pikturave. Ishin grabitur që quheshin pasuri botërore. Po nga muzeet më të rëndësishëm të botës. Dhe jo në Hollandë apo jo. Dhe ai u kthye, jo në Hollandë, dhe ai u kthye me dëshirën e tij. Rasti tjetër është një rast që ka marrë Franca, por ka marrë për çështje të terrorizmit. Dhe të gjitha pasaj rastet e tjera janë refuzuar nga Emiratet e Bashkuara, nga kryesisht nga Dubai, sepse janë 7 emirate dhe jo të gjitha kanë të njëjtin legjislacion. Shqiptari i parë që është nxirr nga Dubai, pra është ekstraduar, është bërë për llogaritë Belgjikës në fundin e dhjetorit të vitit kaluar, ka qenë Franc Çopje. Po ai nuk u kap në asnjë emiratin, po asnjë emiratin e Abu Dhabit, asnjë emiratin e Dubait, por u kap në emirat vogël kufi me Omanin dhe u mor për llogaritë të Belgjikës. Ndërkohë, drejt Shqipërisë kemi patur rastin e një avokati më përpar, që ka qenë tek dosja e famshme operacioni Plumbi Art te Nureddin Dumani, bëhet fjalë për Alban Brengas, i cili në fakt mbasi u shpall në kërkim, qëndroi në Dubai. Në një moment me gruan. Po që paguar për të vrarë gruan. Për ta dhunuar gruan dhe ai erdhi me dëshirë në Shqipëri dhe ju në shtrua për shëtimit. Nuk e di a ka bërë, s'ka bërë ndonjë marrëveshje, sepse nuk e di si kanë gjendjen e dosjes së tij, por di faktin që ai erdhi dhe u dorëzua. Ndërkohë rasti i fundit i Bruno Çobos është së pari, kjo dosje është, do të thonë, urdhër kërkimi për këtë ka dalë në janar të këtij viti. Qartë. E para, e dyta, ky nuk është ndonjë tek ato personazhet e njohur. Shumë të rëndësishëm që kërkojmë ne, që janë tek rrasë organizata kriminale, narkotrafik, madje edhe këta që janë marrë me krime të tilla, krime financiare apo krime kibernetike, ky nuk hyn në atë nivel. Aty është Amant Josifi që përmendet gjithkohës, po aty është se ka marrë dot njerëj. Amant Josifi dihet që është në Dubai. Si praktik, policia e Emiratet e Bashkuara, mbasi merr të dhënat e Interpolit, e identifikon personin, e thret, e vendos në procedurë. Më përpara ka qenë 40 ditë, tani e kanë çuar 60 ditë, dhe mbas 60 ditësh për shkak aty ka shqiptar që janë arrestuar edhe 2 herë dhe 3 herë, sepse e ka kërkuar Interpol Tirana, po mund ta ketë kërkuar dhe Interpol Roma ose Interpol Brukseli. Dhe është ndaluar edhe një herë për llogaritë të Romës dhe një herë për llogaritë të Brukselit. Por në asnjë rast ata nuk janë ekstraduar. Ata dihet ku rrin. Pra, ata vendosin adresën aty ku rrin, aktivitetin që ata kanë në Dubai, dihet që ai ishte person që ka këtë ngarkesë kriminale
në vendin ku ka qenë, por ekstradimi tyre nuk lejohet. Do të thënë për këtë që një flusk në ujë se kurse kjo ka ardhur vetë thënë. Kjo i rash pak gjatë për ta shpjeguar edhe për një, po sepse e kam dëgjuar disa herë në parlament. Dhe në Shqipëri ka një përpjekje tani, meqense pjesa më e madhe e këtyre personave më të kërkuar në Shqipëri ndodhen në Dubai, edhe kërkohet me, si themon, me nxitim që t'i sjellim këtu. Por nuk e kanë dorë Shqipëria. Kur Emiratet e Bashkuara se kanë bërë për shtete shumë më të mëdha se Shqipëria, s'kan si ta bëjnë për Shqipërinë. E para, e dyta, ekstradimi ndodh në dy kushte, ose për shkak të marrëveshjes së Interpolit, Shqipëria është vendandari i Interpolit, Shqipëria ka bërë ekstradim nga Ekuadori. Nëpërmjet Interpolit, ne kemi marrëveshje ekstradimi me Ekuadorin. Por nëpërmjet Interpolit ne kemi sjellë shqiptar që janë arrestuar dhe ka qenë i dënuar më në një rast nga Shkodra dhe shkuan agjentët tanë të Interpolit e morën atje dhe sollën në Shqipëri. Pra, kjo është kuadri i parë. Kuadri i dytë është kur ke marrëveshje direkte me një shtet. Që Shqipëria ka një numër shumë të kufizuar marrëveshje të tilla. Edhe to kote fundit për shkak edhe të rritjes së kriminalitetit shqiptar, sidomos në vendet e Bashkimit Evropian, më tepër kanë qenë vendet e Bashkimit Evropian që i kanë kërkuar Shqipërisë në shkrimin e këtyre marrëveshjeve, sepse u janë mbushur burgjet plot. Dhe duan që ata t'i rikthejnë në Shqipëri dhe në Shqipëri ata të vojnë dënimin që kanë marrë në shtetin e cili vijnë. Tani vim te rasti konkret. Bruno Çobo është nën hetim, nuk është as i dënuar, është i shpallur kërkim nga gjykata e posaçme. Për përfshirin në një skem mashtrimi, me bashkë me 16 persona të tjerë, për grabitin e 4.7 milion eurove, këtë akuzka, dhe kjo ka udhëtuar vetë drejtë Shqipërisë. Në Rinas, po ka udhëtuar. Ka hipur avionin dhe ka... I ka hipur avionin ditë mëngjes, sepse e kishte atë sheshnuar, dhe ka ardhur në Rinas. Në moment që ka ardhur në Rinas, zakonisht kur ka ekstradime, ata që të marrin atje sipër, dhe të zbresin nga avioni, kanë ose logo në Interpolit, ose janë forca speciale Rendia. Tu ishte policia kufitare. Do të thonë thjesht e kanë kapur. Policia Rinas, ata janë policia kufitare më Lorinës. E kanë e para. E dyta po si ti arriti atë. Ai vet kur doli në gjykat, sota, ora tha unë zbrita tha normalisht, ata më kërkuan të hipi prapë tha dhe më zorën me pranga. Si ti prapë në avion dhe po zbriti si pasagjer. Pranga të lartë dhe vjen te policia, zbriti policia aeroportit dhe tha filani. Ta ti e ky që jem kërkim po. E kthyen prapë ata. Edhe një herë në avion. Do duhesh me fotografi. Vetë. Dy policë e quajtën të ekstraduar. Kjo u quajt si, shiko, unë e kuptoj këtë mesazhin që do t'i japi policia, shteti dhe ministria e brendshme që ne do t'i kapi dhe vrim miu. Jo, të lutem, ja. Por i skenimi, kjo është mashtrim. Prit ku do të dalë. Pra, me mesazhi them është pozitiv, por ta realizosh në këtë formë, se shi si dele thotë ai zbrita vet. Kishte njoftim që ai do vinte. Sepse u tha që një ditë përpara që do ketë një ekstradim. Ata prapë hipën prapë thotë. Ai erdhi, këta i thanë pritë se duhet bë foto, ja që ta promovojmë ekstradimin, i bën dhe foton me dy policë që shoqëronin me kurriz. Bën dhe video. E mori dhe foton këy, domethënë në zorën aty. Tani, u botua me foto. Pyetja jote ishte, domethënë ishte kjo. U tha se është ekstradimi i parë, nuk është ekstradimi i parë. Që ti qartësojmë fytytarë. Në rastin e... Pra, është dy palë që marrë vesh. E dosjes Kompania Bello, antimafia italiane kërkoi Eldi Dizdarin ta ekstradonte nga Emiratet e Bashkuara në Itali. Nuk e lejon atë ekstradimin atë. Sepse i thanë shtetas shqiptar, ai u gjykua në mungesë edhe vendimi në fund për të ishte pafajësi. Se traktati që kanë bërë ata përcakton disa vepra penale për të cilat mund të ekstradohesh. Kur bëhet fjalë për vlera financiare, pastaj nuk pranohet ekstradimi. Pra, nuk kemi një skemi një marveshje dhe kjo është një uftimi zakonshme e ti, është fotografuar dhe është bërë si një ekstradim. Ta shëllimin, si ide, mund të këtë qeni mirë që të trëmbje. Gjare që të trëmbje. Por realizimi ka qeni dobët. A, në rraset do bëhet një traktat, një marveshje ekstradimi, pas e është tjetër histori. Dhe me thënë, këto rraset e pak të ajtjetit, ekstraduat drejtë Evropës, janë jetë në ti përmërova me... Përmëndit e tela, janë shumë pak, se për ndryshe ata nuk mund të operonin... Kështojnë më klientët atyre, në rraset. Ylli, para se të hyja në emision, bëra i verifikim që kush është në burg atyre, në shqiptarë. Dhe të fundit, se nga që hyjnë, dalin, thash është... Ma dje atyre ka dhe i problem, ta thonë që në thëresin, dhe po e din që kemi shumë para, përse në mbajnë e qik në trysni. Aktualisht, ati ndaluar është Julian Meçe, është një pjestar që është akuzuar për grupin
e Durrësit, të Plaren Dervishit, i cili është ndaluar dhe pritet të dalë, sepse po bën ditët, 60 ditë, pra aty është arrestuar për qëllim ekstradimi për llogaritë Shqipërisë. Por që nuk do. Gjitha nuk ka për të ndodhur. Dhe tjetri është një person tjetër që u ndalua para një muaji më zgaboj, Denis Vaso, nga Shkodra, i cili ka qenë në kërkim për llogari të dosjes famshme të metamorfozës. Këta dy ndodhen aktualisht në burg për qëllim të kapur për llogari të Interpolit. Ndërkohë, është një shtetas tjetër shqiptar atje, i cili është kapur për një ngjarje që ka ndodhur në Dubai dhe aty po shikohet dhe aty im domthonë jemi kurioz të shohim si do shkojë çështja sepse ai ka patur president të mëparshëm edhe në edhe më parë me autoritetet lokale në Dubai dhe po shikohet mundësia nëse ai mund të deportohet, jo të ekstradohet, por mund të deportohet nga aty në një vend bashkimor europian. Por thash është një çështje që duhet zgjidhet në rrugë gjyqësore, sepse deportimi ka një gjë, deportimi është një vendim që merret aty për aty. Në kufi dhe ti nuk i nështorësh procedurave ligjore, ose kur ti aplikon për azil, për çfarë azili do kërkosh në Emiratet, se thashë Emiratet nuk janë vend demokratik që ty të t'japin azil. Ore, sultani vetë nuk merë zotë atë të tani që për... Që, pra, e gjithë, pra, ta bëra gjithë pasur për të thonë që ne ende do t'jemi në pritje të faktit që a doja dalë do të Shqipëria, ma më duke të qike vështirë, që të nënshkruaj një marveshje me Emiratet Bashkuara për të sjellë, ne kemi gati 70 ose 80% të atyre që janë sot personat më të rëndësishëm, të shpallur në kërkim, apo të dënuar në munges, apo që janë gjykim në munges, ndodhen në Dubai. Pavarësisht se u shit si ekstradim, nuk është ekstradim. Edhe në terma, nuk, në më thona, edhe ky quhet deportim. Pra ai del nga aeroporti dhe vjen me disa ka pasur. Tani, shumë nga Anglia mua më ka ndodhur 10 herë të ketë 2-3 shqiptarë që deportohen. Pra po, si, me një shoqëri në çdo vend i Evropës. Tashi, meqense tha tani që Dubai konsiderohet si një vend i veçantë, këtu duhet patur parasysh, edhe ajo që thotë Holland Balla, është që ne jemi duke diskutuar një marrëveshje me Dubai. Pra aktualisht se nuk kemi marrëveshje, kështu që termi ekstradim nuk ekziston sepse s'ke marrëveshje me atë shtetin që mund të bësh këtë ekstradimin. Pretendon që në muajt e më vonshëm, shumë shpejt thotë ai, do bëjmë një marrëveshje ekstradimi. Italia për shembull, që tregoi tani rasti më parë, që është Rafaeli Imperiale personazhi. Edhe ai, Italia ka traktat bëri ekstradimi me Dubain, me Emiratet e Bashkuara Arabe. Pra Italia ka firmosur një marrëveshje, ka një pakt që persona të Emirateve që mund të jetë dënuar në Itali mund të ekstradohen në Dubai dhe e kundërta. Dhe personin fjalë dhe disa persona të tjerë janë ekstraduar nga Dubai apo nga Emiratet, themi, por në Itali. Edhe ky Rafael Imperiale, edhe ky ekstradua sepse ky akuzohej që kishte bërë eksportin e 7 tonëve kokainë në total. Bëri të marrë Kamorës. Dhe kishte blerë dy pikturat e famshme të Van Gogut. Kishte ky tash i kishte blerë ky, i kishte blerë kishte blerë të vjetura ai. Vjetura sigurisht. Vjetura. Dhe i kishte kapur ato piktura. Madje mbasi u kthyen atëri ky u boi penduar. Por i statusin e të penduarit dhe tregoi veprat e tij dhe shtetit italian i dhur ky kishte bler për ball Dubajt një ishull të vogël me paratë që kishte bler një ishull të vogël për ball Dubajt. Edhe atë ishull ja fali Italisë. Dakor? Por në këtë rastin fjalë ne kemi marrëveshje ekstradimi mes Italisë dhe Emirateve të Bashkuara, gjë që kërkon ta bëj edhe Italia shqiptare.